Belgradi duhet ta bëj zgjedhjen mes perëndimit dhe Rusisë. Politika jashtme serbe është ende në të dyja anët. Deri më tani, edhe lufta brutale Rusisë në Ukrainë nuk ka bërë që presidenti serb Aleksandar Vučić të ndryshoj kursin. Ndjenjat proruse ushtuan në Serbi. Pas Bielorusisë, Serbia është vendi më prorus në Evropë. Serbia po ashtu është një vend kandidat dhe siguron se dëshiron të antarësohet në Bashkimin Evropian. Edhe pse vendet kandidate supozohet të parafrojnë politikën e tyre të jashtme me atë të BE-s, Serbia nuk e ka bërë një gjë të tillë. Ajo nuk e ka dënuar në mënyrë eksplicite agresionin rus. Deklarata dhe veprimet e disa zyrtarve serb ishin drejt për drejt kundër qëndrimeve të BE-s. Serbia ka refuzuar të vendosë sankcione kundër Rusisë. Zyrtarët rus që janë në listat e sankcioneve të BE-s u pritën në Beograd. BE-ja në anën tjetër dëshiron të ashty Serbinë të shkëputet nga Rusia. Brukseli po I bën presion presidentit Aleksandar Vučić që të zgjedhë anën e tij më qartë. Në tetor, Komisioni Evropian hartoi një akt akuz të ashpër ndaj politikës së jashtme të Beogradit që nga fillimi I luftës në Ukrainë, duke kritikuar faktin se Serbia vazhdon të mbajë të ngushtë marrëdhëniet me Rusinë. Serbia ka rastin historik për të krijuar një Serbi evropiane, pas një gjysmë shekulli të Serbisë komuniste dhe çerek shekulli të Serbisë autoritare. Një Serbi pro-perëndimore do ta qetësonte rajonin. Në Bosnë-Hercegovinë, lideri nacionalist Milorad Dodik do të dobësoj, Maqedonia do të zgjidhte më lehtë çështjen e kishës ortodokse. Ndërsa në Malin e Zi, po ashtu mund të shohin forcat pro-evropiane të fitojnë fuqi mbi zërat nacionalist. Por ky skenar vështirë mund të paramendohet tani për tani. Duke pas parasysh se vet presidenti Vučić ka mbjell një urrejtje ndaj Bashkimit Evropian përmes mediave të cilat janë në shërbim të tij. Ky skenar po ashtu vështirë do të pranohet nga Rusia. Në përpjekje për të ruajtur ndikimin, Moska mund të tentojë të tensionojë raportet me Beogradin apo të ushqejë nacionalistët serb. Pas humbjes së Malit të Zi, e cila ju bashkua NATO-s, Rusia humbi qasjen e saj në detin Adriatik. Humbja edhe e Serbisë do t'jetë vështirë e pranueshme për Moskën. Serbia gjendet para një momenti historik për të ardhmën e saj dhe qytetarëve të saj, zgjedhjes në mes të perëndimit dhe Rusisë. Ajo që është evidente është se Serbia nuk mund të jetë neutrale, apo të jetë edhe me perëndimin edhe me Rusinë. Se cila do të jetë zgjedhja e Serbisë mbetet të shihet në muajt në vazhdim. Po nëse e shikojmë historikisht, Serbia gjithmonë ka qenë ndarë midis lindjes dhe perëndimit, ashtu siç ka qenë ndarë edhe Ballkani. Serbia historikisht I ka pas dy tabure të mëdha politike. Edhe në kohën kur ishte monarki, edhe në kohën kur ishte republikë edhe si Jugoslavi. Me Jugoslavinë, Serbia u bë një mishmash midis perëndimit dhe lindjes. Pra këtë që pe kërkojnë hala Beogradi zyrtar, është një lojë e cila ata shikojnë të gjejnë veten e tyre sikur në kohën e Titos, pra edhe me perëndimin edhe me lindjen, apo në kohën e Vučićit, edhe me Brukselin, edhe me Moskën. Shpeshere shohim Vučićin Serbi që del me shejk arab duke premtuar banesa mbi Danub dhe ndërtime dhe investime nga bota arabe, ose kontratat shitjes armatimeve në Irak dhe vende të tjera të lindjes mesme. Dhe kjo të regon që Serbia ende dëshiron të mbaj vetën duke I levizur këta dy pej. Por lufta e fundit në Ukrainë besoj që e ngushton këtë kanal, dhe Serbisi jep vetëm një zgjidhje dhe ajo është drejt perëndimit, drejt integrimeve në BE për cilën serbët ende ndoshta
janë të ndarë. U poslednjih 10 godina vlasti Srpske napredne stranke došli smo do trenutka gde jedna partija kontroliše gotovo sve grane vlasti, od izvršne, sudske i zakonodavne vlasti i svaka vlast sa takvom dozom kontrole bi mogla da sprovede sve reforme koje Evropska unija traži od Srbije na putu ka članstvu, ali to su upravo one reforme koje građani Srbije očekuju od vlasti da sprovede. Nemam ni jedan drugi odgovor zašto SNS i predsednik Vučić zajedno sa svojom vladajućom većinom to nije uradio u poslednjih 10 godina, osim jedne neželje da uredi društvo onako kako izgledaju zapadne ili centralnoevropske države ili one države koje su postale članice Evropske unije tamo negde 2003. 4. godine, odnosno 2007. godine. Proces priključivanja Evropske unije je nešto što državama Evropske unije dalo zamaha ne samo u ekonomskom smislu, nego uspelo da na svojoj teritoriji obezbedi mir više od 70 godina. Tu je možda i najbolja paralela koju bih mogao da napravim, jeste da 90. godina, odnosno 2000. godina, su Češka, odnosno Srbija i Hrvatska bile na gotovo istom nivou. Danas je Hrvatska značajno naprednija zemlja u odnosu na Srbiju, ali ako bismo uporedili Srbiju sa Češkom, na primjer Jugo i Češku Škodu, Jugo se dan danas ne proizvodi, dok je Češka Škoda jedan ozbiljan brend automobila koji koriste i državnici širom sveta. Koja je razlika između Srbije i Češke, Srbije i Hrvatske, jeste što su ove dve donosile dobre političke odluke, a to je ono što nedostaje našoj političkoj eliti i pre SNS-a, pre 2012. godine, a definitivno u poslednjih 10 godina. Përmardrit i momente ku Serbia e ndron qasjen, do më thonë, prapë Serbia nuk mund më klasifiku si një vend ekstrem jo përëndimor, si përshamo Bielorusia, e cilja e prinë Evropë për këtë aspekt, po si një vend cili dalohet për qasjet antipërëndimore, Serbia duhet një mu balafaqu me pasojat, po edhe me trashëgimin e viteve të nëndeta. Për një pranu pikpamjet përëndimore sa i përket pytjeve të siguris, pra qoftë antarësimit NATO, ose sankcionet ndaj Rusis, ose politikës gjërimit BE-s, Serbia duhet mi pranu edhe pikpamjet e përëndimit sa i përket krimeve të kryara nga qeveria në Beograd në atë kohë, po edhe nga qeverit, edhe pasojat edhe politikave që atë jënë që pas viteve të nëndeta. Do më thonë, ajo duhet... Qasja mundet vetë me ndryshu në momentin kur një shumicë dërmuse populatës edhe elitës politike në Serbi pranon mu balafaqu me krimet që t'jo mbon emrin e populatës edhe në emrin e shtetit. Pa, što se tiče mogućnosti da Serbia promeni svoj pravac prema zemlji koja je više orijentisana prema Evropi, u ovom trenutku je teško o tome govoriti, iako je partija koja je trenutno na vlasti u Srbiji, Srpska napredna stranka, došla na vlast tako što je promenila politiku Srpske radikalne stranke i deklarisala se da hoće članstvo u Evropskoj uniji. Sve što su radili u proteklih 10 godina ispostavilo se da ide ka udaljavanju od Evrope. Tako da je vrlo teško reći da li i kada će ta stranka promeniti svoju orijentaciju. Mislim da je prošao taj voz u kome bi Srbija, ukoliko bi se u ovom trenutku drastično okrenula prema zapadu Evropske unije da bi to Srbiji pomoglo nešto značajno u odnosu sa Prištinom. Da bi Srbija na neki način mogla da dobije nešto više iz tog dijaloga. Mislim da je to vreme davno prošlo. Možda tamo negde 2000. godina, možda neposredno po ubistvu premijera Đinđića. 2022. godine Kosovo funkcioniše nezavisno od Beograda i malo je šta će to tu realnost promeniti. Mi u ovom trenutku imamo samo dijalog između Beograda i Prištine, odnosno pokušava se da se nađe modalitet po kome će Srbija na neki implicitan ili eksplicitan način priznati tu nezavisnost Kosova, bilo učlanjenjem Kosova u Ujedinjene nacije ili potpisivanjem tog famoznog pravnog obaveza
obavezujućeg sporazuma koji će biti osnova daljih odnosa Beograda i Prištine kao dva nezavisna entiteta. Mendoj që ka tendenca në Serbi të bëhen aleat të perëndimit, me gjithat lidhet historike, religjioze dhe kulturore me Rus, shpesher i ka keq përdorur Serbët, duke i mbajtur peng. Diku një treta e Serbisë së dadit votën dhe nuk dëshiron të jetë pjesë e kësaj politike pro-perëndimore. Çfarë formule do të gjejë Serbia tash, mendoj që është më e vëlefshme se në një kohë të ardhme, kur Putin mund të humbë luftën kundrejt perëndimit në Ukrainë, dhe këtë Serbia duket që është e vendeshme, shihet që Vučići bashkë me Dačićin, që janë mbledhur në një koalicion, me të gjitha forcat pro-perëndimore, pro-ruse, janë të vendeshëm për këtë. Dhe po presin që evropianëve t'ja ushqesin veten sa më mirë. Por një gjë është e qartë, që kjo lojë nuk mund të zgjasë më, dhe për Serbinë është fundi të luaj lojën e dikushme të Titës, pra të luaj lojën e Vučićit tashmë edhe me Brukselin edhe me Moskën, dhe duhet të përcaktohet. Naravno, Srbija bi mnogo više dobila ukoliko bi se politika Srbije uskladila sa politikom Evropske unije u smislu pregovora sa Kosovom. I ne samo u tom smislu, nego smatram čak da bi i Kosovo dobilo u tom pogledu, jer Kosovo je deklarisano da teži ka Evropskoj uniji, tako da ukoliko bi i Srbija poravnala, kako bih rekao, tu državnu strategiju, mislim da bi do dogovora između Kosova i Srbije došlo mnogo lakše. Serbia duke paraqitur vetër si një shtet i cili është edhe në anën me një kam qëndron perëndim dhe një kam qëndron lindje, i krijon mjaft panik institucioneve në Bruksel që ata të kenë ndoshta një qasje më të lehtësuar ndaj saj. Por Serbia mund ta ketë qasjen që e ka tash deri në një moment saktum në procesin saj integrues, po për shkak të kapitujve dhe mënyrën se si janë hartuar kapitujt, ajo duhet në përfundim të procesit saj të integrimeve me dal kritikisht në me pranu vlerat të BE-saj përket sigurisë, politikës, trajtimit pakicave gjyqësore të kështu me radhë. Pra, ajo nuk mund të mejtë gjithmonë një vend antiperendimor ose kryesisht antiperendimor nëse do të vazhdojmë me procesin e integrimeve. Srbija neće biti ništa bolje u poziciji da pregovara sa Kosovom, čak i ukoliko bi napravila taj drakonski zaokret prema Zapadu, kratkoročno gledano, dugoročno da je Srbija članica NATO-a u ovom trenutku, kao što je mogla da postane pre nekoliko godina, da je Srbija članica Evropske unije, kao što je predsednik Vučić obećavao te 2012. godine, pozicija Srbije bi bila daleko bolja. Për shqiptarët, një Serbi pro-perëndimore do të ishte një mrekulli, sepse do ta kishim më të lehtë të bëjmë një marrëveshje paqe. Në Kosovë nuk ka dëshirë që me Serb të prishemi përfundimisht, ka dëshirë që të merremi vesh. Edhe Kosova i ka populistat e vetë, nacionalistat e vetë, po ashtu si Serbia. Për Kosova duke qenë më afër perëndimit dhe duke pas përvojë më shumë në marrëdhënie diplomatike me ta, ka arritur shpesh herë që ti përbijë disa populizma apo disa, si të themi, telashe që i kemi pas etnike për të arritur një marrëveshje paqe. E njëjta është me Bosnën, e njëjta është me Malin e Zi ndoshta. Mali i Zi do të përfitonte se do të ishte stabil. Pra edhe Mali i Zi që një pjesë ka dashur të pavarësohet nga një union me Serbinë, një pjesë tjetër dëshiron që kjo pavarësi të mos jetë dhe çdo ditë më shumë po bëhen më të zëshëm
në politikën e malitëzi, do të qetësohej. Maqedonia do të gjente, për shembull, kushte shumë më të reja me Serb për ta zgjidhur problemin me kishën ortodokse. Kemi fjalë në Bosnjës, Serbia është ende prezente në mënyrën në politikë bërje në Republika Srpska në entitetin më të vogël në Bosnje, ndërsa në Kosovë është shumë prezente sa në Bosnjë, sa dhe që ka njerë shpesh publiku jone ka përshtypjen që janë më prezente në Bosnjë se sa në Kosovë. Normal, Kosova dhe Serbia ka marrëdhënien posaçme, po Bosnia dhe Serbia e ka marrëdhënie që lidhet për faktin që Serbia është vendi i cili ka bazë ligjore ndërkombëtare, që ta përfaqësoj popullatën dytë më të madhe në vend. Domethënë, me vetë faktin që Serbia ka drejta përfaqësoj popullatën dytë më të madhe në vend nivelin evropian, ato e kaq përdor shpesh për të ndikuar në politikën brendshme të Bosnjës. Pa za region bi to takođe puno značilo, jer barem što se tiče Hrvatske koja je članica Evropske unije i Bosne koja je sada kandidat kao i Crna Gora koja je već kandidat odavno, ovo i Kosovo koje teži ka članstvu u Evropskoj uniji, smatram da bi takvo opredeljenje Srbije mnogo značilo za region, jer kao što znamo, ono što Evropska unija zahteva, to je da članice koje žele da pristupe Evropskoj uniji moraju da reše sve postojeće konflikte i sporove sa susednim zemljama, tako da mislim da bi to značajno pomoglo poboljšanju stanja u regionu. Lufta ka ndodhë për një regjim e cilë është denu edhe në Hagë për krimit luftës, e cilën Serbia nuk duhet ta ketë gjithmonë barë. Pra, krimit e luftës dhe denuën, për Serbia nuk është denuar për atë. Janë denuar politikantë një regjimi. Por gjithmonë për shkak logjikave të tyre populiste dhe elektorale, ata e kanë, si të themi, e kanë ngrenë një copë të Miloševićit brenda. Dhe kjo menoj që e mbanë Serbin peng. Një Serbi perëndimore do të ishte, si të themi, një frymarrje shumë e lehtë për këtë Ballkan. Prozapadna orientacija Srbije je moguća onog trenutka kada bi postojala podrška u društvu. Vi imate decenijama, posebno u poslednjih 10 godina, trovanje građana Srbije jednom antizapadnom, anti-EU, anti-NATO, anti-SAD kampanjom koja se prožima ne samo kroz medije, različite informativne emisije, političke emisije, već se prožima i kroz naš obrazovni sistem i kroz kulturu, kroz akademiju, kroz univerzitete i škole. Takav antizapadni narativ ne možete naći nigde drugde u bivšoj Jugoslaviji osim u Srbiji. Vi samo u Srbiji imate političke elite u parlamentu koje se protive članstvu Srbije u Evropskoj uniji. Samo u Srbiji imate toliko nisku podršku članstvu u Evropskoj uniji i to isključivo zbog lažnih informacija koje ne tako retko sprovode, odnosno plasiraju u javnost mediji koji su pod kontrolom državne vlasti. Što sugeriše da vlada ne samo da ne sprovodi sopstvenu strategiju o komunikaciji i priključivanju Srbije i Evropske unije, što je po zakonu u obavezi da to vlada radi, već radi upravo suprotno toj strategiji, širi jedne defetizam, jedan lažne informacije, su svi isti i vi imate konstantno kršenje ustavom zagarantovanog prava da imamo pravovremene i tačne informacije, pogotovo na medijima koji imaju nacionalnu frekvenciju. Vi imate i na RTS-u godinama da vam se uskraćuju informacije koje su neophodne da biste jednog dana ili na glasanju ili u pritisku, kada želite da pritisnete svoje političke izabranike, kada je u pitanju gde je to Srbija u ovom trenutku, zašto u poslednjih 5 godina nema nikakvog napretka ka članstvu u Evropskoj uniji, zašto se ne sprovode zakoni koji su usvojeni, zašto je i dalje izrazito visoko organizovani kriminal i korupcija u zemlji i zašto nema te obećavane borbe protiv te dve nemani koje sprečavaju da građani Srbije danas žive malo bolje. Një Serbi pro perëndimore do të thotë një Serbi e cila nuk ju pengon fëqinjëve. Serbia ka drejt vetës mi kushtëzu eksistentën në qëfar mënyrë që
që vendosin qytarët si dhe partit të zgjedhura nga ta. Po, kemi fjallin për shemull, Polonia. Polonia është një vend shumë përëndimor, pro-përëndimor, pro-amerikan, pro-transatlantik, po është një vend ku dominon fryme djathtë, djathtë nacionaliste, konservatore, dhe po këta, këtë dominim politik, këto vendime politike, ndikojnë në kryesisht në popullatën lokale. Do më thëmë, Polonia nuk ja bën, nuk ja imponon këta vendeve fëqinë. Dhe kjo është një për shembull një model brenda cilit mund të ekzistojë edhe Serbia. Evropski parlament je jedino direktno izabrano telo Evropske unije, iako njihove rezolucije nisu pravno obavezujuće ni za komisiju, ni za savjet ministara, odnosno za države članice. Oni imaju jaku političku težinu i zaista bi bilo teško zanemariti i u Evropskoj komisiji, ali i u državama članicama ovako jednu vrlo jasnu i oštru poruku koja je ovih dana došla iz Brisela. Ta poruka je vrlo jasna. Ne može Srbija sedeti na dve stolice, to vreme je odavno prošlo. Ne može Srbija istovremeno koristiti novac i privilegije kao zemlja kandidat za članstvo. To podrazumeva ne samo skoro 4 milijarde evra koje je Srbija dobila bespovratno. Nemate školu, bolnicu, niti put u ovoj zemlji koja nije delimično ili u celosti plaćena novcem Evropske unije, odnosno građane Evropske unije. Nemate ni jednu servis, niti sajt Narodne skupštine koji nije potpomognut ili finansiran od strane Evropske unije. To je sa jedne strane, imate te donacije koje dolaze da se državni sistem koji postoje u ovoj zemlji da bolje funkcioniše u službi građana. Sa druge strane, vi imate daleko više milijardi evra uloženo u Srbiju od strane evropskih kompanija. Uvođenjem sankcije Evropske unije Srbije, ukoliko bi Srbija se oglušila zahteve Evropske unije, to bi značajno uticalo na desetine, ako ne stotine hiljada radnih mesta u Srbiji koji rade upravo u tim evropskim kompanijama. Ukoliko bi čak i zamisao o uvođenju sankcija Srbiji zbog usaglašavanja svoje politike sa agresorom, dakle, mi ovde govorimo, ako vi odbijete da uvedete sankcije Rusiji, to znači da se vi malo slažete sa njima. Ne možete vi u ratu, pogotovo ne ove magnitude, biti neutralna strana. Ukoliko bi Srbija fraglantno se ignorisala poruke koje dolaze iz Brisela, postoji mogućnost za uvođenje sankcija Srbije. To podrazumeva i ukidanje belog Šengena, i ukidanje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, a to bi posledično vodilo i polakom odlaženju stranih investitora, odnosno evropskih investitora koji čine skoro 70% u Srbiji i Srbije i automatski bi značilo gubljenje poslova. On mendoj që Srbija e ka mateljeti vën sankcione Rusis, së so të mirët me se cilin vend të Balkanit veç, dhe kjo mendoj që është kërkesa kryesore e diplomacisë gjermane dhe të BE-s që e kanë trysë nuk Vučićin dhe më besoj që për të mbrojtur nga kjo, Vučić, kjo është edhe arsyeja pse Dačićin dhe të tjerët i ktheu në koalicionin qeveritar dhe e bëri një tabor të gjerë apo një grup të madh serb të unitetit për të bollë me këtë situatë. Dhe mendoj që kërkesat e BE-s janë të ndërlidhura me Washingtonin dhe nuk ka më dy kuptimësi, sikur koha e Trumpit që ishte për shembull, dhe tash përshihet në një unitet më i madh. Për serbët do të jetë shumë e vështirë nëse vendosin që mos t'i vënë sankcione Rusisë, sepse kjo është ndoshta dëmi i tyre më i vogël se sa ai në të cilin, po nëse si vendosin, atëherë do të pasojnë dhe do të marrin sankcione për të gjitha vendet që i kanë në rreth konsensione më të dobta për arritjet marrëveshjes me Kosovë, pra me Bosne, pritjet që i kanë se politikanë sërbë, me Maltezi, me Maqedonië e tjerë. Bindja është shumë analistëve në Bruxelles, edhe ajo që po flitet mes bravadyrëve të mbyllura, është se pikrisht, që kjo është pikrisht arsyeja, sepse është vendosur aqë shumë presion në kryerjen e marrëveshjes me Kosovën, apo një formë të marrëveshjes me Kosovën, është pikrisht që elitës politike në Serbi të mos t'i hiqet arsyetimi kryesor, arsyetimi kryesor i cili është përdorur ndër vite që të mos të ndrojnë politikën e tyre ndaj Rusisë.
Do më thonë, kjo për këtë politikë, flasë do më thonë për politikën para shkurtit vitit kalium, kërë ka nisur, kërë është nisur invazioni i përsëritur i Ukrajinës nga Rusia, po edhe me në nënshkrimin e marveshjes, atëherë hiqet kjo arsytimi kryesor i elitës politikën Sërbi, ku thonë se mos në ashtyni që marim pjesë në sankcione, se atëherë humbim pushtetin, do më thonë, vjen një parti tjetër, e cila nuk mundet me dialogu me juve saj përket çështjes Kosovës. Edhe pikërisht faktit që në Serbi në këtë moment është vendosur ambasadori me provoj më të madhe negociusën në Balkan, Christopher Hill, ambasadori amerikan me provoj më të madhe në negociimin e situatave të ndjeshme politike, edhe fakti që është rritur interesimi i zyrtarëve amerikanë në Balkan, si dhe zyrtarëve evropian, flet pikërisht për këtë. Pra që Kosova të hiqet si arsytimi i Serbisë dhe që përfundimisht tashmë këtë situatë të re, që është kriju, një situatë të re gjeopolitike që është kriju në Evropë pas invazionit Ukrajinës, që Serbia mos mund të përdorë këtë arsytim që në ka përdorë ndër vite. Smatram da je pitanje vremena, samo kada će Srbije uvesti sankcije Ruskoj federaciji. Mislim, treba napomenuti da je se Srbija svrstala u zemlje koje osuđuju napad na Ukrajinu i koje poštuju suverenitet Ukrajine. Međutim, zbog bojazni pre svega Aleksandra Vučića kao predsjednika da će izgubiti podršku Ruske federacije u Savetu bezbednosti u pogledu Kosova, on okleva da uvede sankcije Rusiji i na taj način stavlja Srbiju u jedan težak položaj kada je praktično cela Evropa i sve susjedne zemlje i zemlje regiona kada su stale na stranu Ukrajine protiv agresora. Srbija i dalje okleva da to učini, ali zaista smatram da je pitanje trenutka kada će doći do toga, odnosno kada će prevagnuti ideja vladajuće stranke da se svrsta uz ostale zemlje Evropske unije, a zbog evropske budućnosti ili zbog izbjegavanja neke vrste sankcije ili pritisaka koje Evropska unija već nagoveštavala da može da dođe do toga. Niko ne veruje Aleksandru Vučiću. Aleksandar Vučić je, nažalost, najnužnije zlo u ovom trenutku iz aspekta, odnosno kako to gledaju međunarodni partneri u Srbiji. Aleksandar Vučić je uspeo da kontrolom svih medija, narativom koji u tim medijima ide, jednom dozom izborne pljačke, bih rekao, da obezbedi užasno veliku podršku među građanima, za svoje ideje koje kontinuirano ne sprovodi. I bez, ukoliko se ta podrška ne promeni u narednom periodu, mi ćemo videti jednu ozbiljnu dugačku vladavinu jednog lidera, jedne političke stranke, u ovom trenutku dužu nego što je na vlasti bio Slobodan Milošević. Dok se tu stvari ne promene, zapadni partneri ne mogu videti nikog drugog kao sagovornika. Mi u ovom trenutku u opoziciji imamo užasno defragmentisanu opoziciju, što je manji problem. Veći problem je što ta opozicija nema nikakvu drugačiju ideju od Vučića. Jedina grupišuća poruka koja bi mogla da dođe iz opozicije, ono desno orijentisano opozicije, jeste se protivi Vučiću i možda njegovom planu za rešavanje pitanja Kosova. Sa druge strane, Vučić je svestan da je u ovom trenutku nezamenjiv i svaki put kada ga previše zapadna zajednica pritisne, on se poziva i na davanje ostavke na mesto predsednika, što bi izazvalo ozbiljnu politički haos u ovoj zemlji i opet ne bismo mogli jednu duži niz godina da se konsolidujemo. Tako da je situacija u kojoj se trenutno nalazimo za nas užasno loša,
građane Srbije, a sa međunarodne partnere ne tako loše, jer oni ipak gledaju tu malo širu sliku, jer je mir u Evropi ipak važniji od toga da li je određena opozicija u Srbiji ima dovoljno prostora u medijima. Nažalost, mi smo savremenici tog vremena i vidimo svojim očima da se prave ti kompromisi koji idu na štetu nas sugrađana i jedini način da mi to promenimo jeste da počnemo na izborima da glasamo za neku drugu. Sërbisë i është lejuar në nivel i fleksibilitetit mas vrasjes së kryeministrit Zoran Gjindjic, i cili ka qenë një indikacion për një frym më demokratike dhe më perëndimore në Serbi, për shkak se është vlerësu që në vend ende ekzistojnë rrjete të ndryshme kriminale, cilat kanë ndikim të lartë në politikë, cilat mund të çojnë deri te destabilizimi i vendit. Edhe është vlerësu si prej prezencës ndërkombëtare, domethënë kam fjalën për SBA dhe vende tjera, po edhe nga BE-ja, edhe nga organizatat që janë të angazhuar në rajon, edhe kanë qenë të angazhuar në rajon Ballkanit mas luftrave të vitit 90-ta, që Serbia duhet të lejohet një hapësirë manovruese, që të mos të imponohet kaq shpejt mas përfundimit të luftrave të 90-tave që ta ndryshoj kohin e saj. Mirë po, një fakt që e harojnë shumica është që projekti i krijimit të Partisë Progresive Serbe është projekt i përkrahur nga BE-ja Haftazi, edhe është një proces i cili, në momentin kër është kriju Partia Progresive, natë kohë kjo ka qenë në nivel të thashë thëmëve që BE-ja personalisht ka kërku prej Vučićit dhe Nikolićit që ta formojnë këtë parti. Por tash kjo është vetë se është konfirmu nga burimet ndryshme, po edhe nga vetë Vučićit në mënyrë indirekte. Këta për potencoj se, si që është dhe maherët, partia radikale sërbe ka qenë partia e cilja ka vazhdu me fitu mas shumë të vota, do më thonë ka qenë regulisht në vend parë, si parti, si një parti, sa i përket një subjekti politik në Serbi, që ka qenë indikacion për faktin që populata sërbe ende i voton ultranacionalistat. Edhe me vetë me formimin e Partisë Progresive Serbe, është gjetur një mënyrë indirekte për ndikimin në popullat, për edhe ndryshimin e nga dalëshëm të edhe të kohjes të Serbisë, ose kësaj qasjes që jo përshkrut si qasje të qëndrimit në dy karika njëkosisht. Edhe tash po përmbyllot kjo, dhe me thanë, Vučići është aty që me deliver, që me dorzu, Vučići është aty që me dorzu këtë projektin integrimit të Serbisë, me përmbyll edhe të integrimit të Serbisë, po edhe të pranimit një farë mënyre, sa do jo pranimit plot, për pranimit të parësisë Kosovës. Edhe me këta mbyllot kjo kapitulli mas luftës, edhe shumë analistë në Beograd shpresojnë që kjo gjithashto dhe kryon hapsiren për krimin e partive dhe subjekteve politike, më demokratike dhe më perendimore, cilët tashmë janë më pak fenomen kështu jashtë zakonisëm sa që kanë qenë me njëherë pas luftrave. I Evropska unija i SAD su do sada pokazali ne samo po pitanju Srbije, nego i po pitanju zemalja regiona, da više cene i više podržavaju one vlasti koje daju stabilnost regionu, nego one koje doprinose demokratiji. To nije slučaj samo u Srbiji. Imali smo u Crnoj Gori dosta dugo. U Bosni i Hercegovini je to također slučaj, u Republici Srpskoj. Tako da, da li će oni izvršiti neki dodatni pritisak na Srbiju i da li će to trpeti, da kažem, beskrajno i tolerisati, ja mislim da verovatno beskrajno neće, ali veoma dugo hoće, jer ukoliko bi se i Evropska unija i SAD odjednom okrenule protiv Srbije, na taj način bi Vučića gurnuli direktno u ruke Rusiji i Kini i time stvorili dodatnu nestabilnost na Balkanu, jer bi to onda značilo neko verovatno dugoročnije savezništvo Srbije, Rusije i Kine. Historikisht e kemi po që ta di që 8 vjeti ka mojt përëndimore duke i gënyuen se Serbia një dit do të jetë, si të themi, konstruktive me forcat përëndimore Bruxellin e Washingtonin. Vučići i ka konsumuar 8 vjet dhe mendoj që si e lea ti do të vinë fund
të një romp e cila do ta detyroj Vučićin të zgjidhë të jetë si Tadiçi, cilin e kritikon çdo ditë në media dhe të gjitha fojet për të kaluarën e diplomacisë serbe e fajson Tadiçin, por asnjëherë Xhinxhiçin, I cili u vron me disë Beogradit, dhe mburën me disa politikat e Miloševićit. Apo edhe do të marrë hapat guximshëm dhe do të kaloj nga ky Vučići I cili është ndryshuar pra nga një shok I sheshelit në një Vučić modern, pro-Gjerman dhe pro-BE, në një Vučić më të ndryshuar dhe më të avancuar, apo do të mbetet një Tadiç I dështuar I cili zgjidhjet e fundit zdisë ai preku 2.5%. Dhe kjo është ajo që Serbinë dhe çdo politikan serb e përcjell. Ajo që kemi parë është që serbët mund të jenë konstruktiv si lider me premtime të mëdha, dikon 2 mandate, 3 maksimumi, derisa të vi koha që ata përsëri I kthehen në Serbinë e vjetër dhe ikin nga frika që mos ju vdesë ndonjë plan në dorë. Pra mos ju vdesë si për shembull njohja e pavarësisë Kosovës, Mendoj që sa më herët e kupton Serbia që Rusia është shumë më larg se në vitin 1999 kur e kanë bombarduar NATO. Sot është edhe shumë më larg pas luftës së Ukrainës, më larg edhe si influencë diplomatike, më larg edhe si fuqi, më adopt edhe si fuqi botënore bërthamore. Ekziston dallimi mes neutralitetit politik edhe neutralitetit ushtarak. Serbia mund ta ketë ndoshta një qasje neutrale politike sa I përket, pra që të mos I përfundoj, mos të mbyllë për shembull gjitha marrëdhëniet me Rusinë. BE-ja zyrtarisht nuk e ka kushtëzu asnjë vend antar që ti ndërprej marrëdhënie diplomatike, ose nuk e ka kushtëzu asnjë vend që ti ndërprej çështjet pra që I ku I lejohet një nivel I autonomisë vendeve antare të BE-s. Po një çështje për cilën nuk I lejohet vendimarje individuale antarëve të BE-s, është janë çështje sigurisë. BE-ja ka politikën sigurisë përbashkët, edhe në këtë rast Serbia që si vend I cili duhet të kallëzoj vullnet për antarësim, nuk mundet me mejtë neutral në atë aspekt. Sa do që në Beograd flitet që kjo mund të mejtët, Serbia mund të mejtët neutrale, pa marë parasysh presioneve që vinë nga Bruxelli, po kjo është gati komplete pa mundur. E kemi përshamu rasti në Hungaris, e cilja tash ka rinisur që të marë përmes rjedhave tjera që të marë gaz natural nga Rusia edhe pasi që në fillim I kishtë ndërprer atë në fillim të invazionit në shkort, por ajo gjithësësi vazhdojnë të tjetë pjesë e sankcioneve. Pra nuk mundet sankcionet ekonomike, jënë pjesë e politikës siguris, dhe ata du të marim pjesë gjithë vendet e BE-së. U neutralnost Srbije veruju samo oni koji ponavljaju kao jednu političku floskulu. Ako vi neutralnost zemlje proglasite tako što u jednoj deklaraciji o integritetu I suverenitetu Srbije, o rezoluciji, pa tamo negde pod slovom Đ navedete da je Srbija neutralna zemlja u odnosu na sve postojeće saveze, a postoji jedan savez, vama je jasno da to nije bilo ozbiljna politička odluka. Ako vi ste to mogli da donesete I zakon na tu temu, mogli ste dovedete neku vojnu doktrinu na tu temu, mogli ste dovedete strategiju koju ćete se pozivati na tako nešto, mogli ste to da ubacite čak I u Ustav Republike Srbije ukoliko ste smatrali da zaista Srbija treba da bude neutralna zemlja. To je zapravo politički pamflet koji nam je Koštunica smislio 2006. godine, tamo 2007. sa namerom da nas osujeti kao društvo, da postanemo članica NATO-a sa kojim smo 1999. godine bili u ratu. Mi I dan danas ne govorimo o tome zašto je najmoćnija sila u poznatom delu univerzuma kako je Pink tih godina vrteo reklamu, napala jednu malu Jugoslaviju, kada pogledate globus, to su par tačaka jedne teritorije. Vi dok ne razgovarate o tome zašto se došlo do toga, koje su uzroci problema, posledice znamo I danas ih živimo, ali koje su uzroci tih pogrešnih političkih odluka 90. godina, vi ne možete imati
imati ozbiljnu i trezvenu debatu o tome da li Srbija treba da postane članica NATO-a. Vi od 2007. godine zaista vidite svake godine sve veći i veći broj tih anti-NATO komentara, vesti, evociranje na NATO bombardovanje gde smo život izgubili, gde su život izgubili mnogi civili u zemlji. Vi dan danas imate tu debatu u društvu koliko je ljudi poginulo ili izgubilo život tokom bombardovanja. Pa u zavisnosti od toga koji mediji čitate, kreću se brojke od 2.500 do 5.000 ljudi. Vi dan danas, 2022. godine, nemate državni mehanizam koji je pobrojao imenom i prezimenom i načinom stradanja svoje civile. Imamo tri druga izvora. Imamo izvor Human Rights Watcha, imamo Amnesty, izvor Amnesty Internationala, imamo izvor, jedan od najpouzdanijih izvor, Fonda za humanitarno pravo, koji nam je pobrojao imenom i prezimenom 756 ljudi koji su u Srbiji izgubili Jugoslaviju, izgubili život. Od tih ljudi 300 su pripadnici oružanih snaga, 456 su civili. Većina civila izgubila su život na Kosovu i od ukupnog broja najveći broj su upravo Albanci koji žive na Kosovu, gde je najviše i NATO dejstava zapravo i bilo. Ali vidite ovaj podatak, iako javno dostupan i vrlo lako proveriv, preko 30.000 dokumentacije postoje u vezi sa ovim podatkom, vi dan danas imate spekulacije u javnosti o tome. Postavlja se pitanje zašto. Jedan i glavni razlog za to je da koristite žrtve za političku propagandu da Srbija ne postane članica NATO. Iako je, kod nama izvori kažu, predsednik Vučić to i obećao međunarodnoj zajednici onog trenutka kada je došao na vlast. A skoršte na perendem, se domostašne bëje, nuk është, nuk duket dhe nuk shije që është interesuaj ta moj Srbija në këtë pozicion që është, apo ta ndihmoj me këtë pozicion që është. Por të jenë kundrej fëqinjëve tyre dhe të jenë kundër procesit tyre që të futen në BE, kjo është e pa kuptim. Kjo është e kuptushme për Turqit, për shembull, cilët gjithmonë negociojnë me BE, por kur nuk japin atë zë që të integrohen për një me, sepse edhe për Francën është e vështirë të paramendohet një Evropë që kufizohet me Siri. Po për Serbinë, kjo mendim nuk është edhe aq negativ në Evropë. Mendoj që Serbët do të pranoheshin shumë më lehtë se disa tjerë që janë pranuar brenda BE-s dhe për kjo do të ishte përfitim. So për neutralitet është çështje kohësh dhe këtë do të varet nga konflikti Rusi-Ukrainë. Nëse humbë Rusia ose bjen Putini dhe arrijet një marrëveshje paqe, çka do të mbetet Serbisë? Neutraliteti me kë? Me cilat forca? Dhe a do të rështohet edhe një herë Serbia pas gjitha aty një luftave të fituara edhe njerë me Homsit, këtë rast me Rusë. Budućnost Srbije, a to je, to su pokazali i izbori pre dolaska Vučića na vlast, kada se većina naroda opredelila za Evropsku uniju i kada je tada demokratska vlast podnela kandidaturu za članstvo i dobila kandidaturu i počela sa otvaranjem poglavlja, tako da siguran sam da i većina državljana Srbije zna da ekonomski boljitak i investicije pre svega dolaze uglavnom iz zemalja Evropske unije i iz SAD-a. Neuporedivo manji je taj procenat koji dolazi iz Kine i to je uglavnom u vidu kredita, a iz Rusije još manje. Tako da smatram da će dugoročnije da li ova ili neka buduća vlast i narod će to verovatno podržati, je perspektiva Srbije u Evropskoj uniji.